Hungaria ka nënshkruar një marrëveshje për të bler vaksinën ruse anti-Covid Sputnik, duke u bërë vendi i parë në Bashkimin Evropian që ndërmerr këtë hap. Lajmin e bëri të ditur ministri i jashtëm hungarez gjatë një vizite në Moskë të zhvilluar ditën e premte. Ai tha në një konferencë shtypi me ministrin rus të shëndetësisë se vaksina do të mbërri në tre faza dhe se detajet e përmasave të ngarkesave do të publikohen më vonë. Jam shumë i lumtur të njoftoj se sot kemi nënshkruar një marrëveshje në bazë të së cilës Hungaria mund të blejë një sasi të konsiderueshme të vaksinës ruse të ndarë në tre stoqe. Ndërkohë, presidenti turk Recep Tayyip Erdogan deklaroi se Kina kishte aprovuar shpërndarjen e ngarkesës së dytë të vaksinës CoronaVax dhe 10 milion doza mund të mbërin në Turqi këtë fundjavë. Lidhur me vaksinën, ajo u aprovua në Kinë. Ka gjasa që ngarkesa e parë të mbëri këtë fundjavë. Ne presim 10 milion doza. Deri tani, Turqia ka marrë një ngarkesë fillestare prej 3 milion dozash të prodhuar nga grupi tjetër kinez, Sinovax, dhe ka vaksinuar mbi 1.170.000 persona,